Akademiku Artan Fuga i konsideron arbitrare gjoba ndaj televizionit News 24 dhe Bira Tirana. Në një intervist për Panorama Televizion, Fuga teksoi se në të dyja rastet pasojat bien bi gazetarin e lirë. A i folje dhe për situatën politike, kusa i përket situatës së Partis Demokratike, akuzoi leadershipin se situata ka përfunduar kështu për shkak të papërgjeshmërisë së tyre. Akademiku Artan Fuga ka komentuar gjobat e fundit ndaj News 24 dhe Bira Tiranës duke u shprehur se në të dyja rastet ka arbitraritet. Në një intervjis për Panorama Televizion, Fuga soli si shembul shëmbjen e përsigjërsor të cilin a i e konsiderori arbitraritet, teksta shtoj se dhe këto biznese nuk mund të shkatrojnë në këtë lloj mënyre. Nuk shkatrojnë miliarda lek vlera materiale, shumë një të rënd të gjës. Ka procese të gjata, gjyqësore, analizohen të gjithë faktorët. Normalisht me atë gjobë, unë nuk e di a ka shkelje, a s'ka shkelje tek fabrika e birës në Tiranë, por një gjobë e tillë që lihet dhe bëhet kaq dhe pastaj si thua, ekzekutohet në këtë mënyrë duke e shkatruar në një farë mënyrë atë biznes, kjo më duket në qik arbitrare. Media e ka shumë vështirë sot në Shqipëri të ndërtoj një përqasje alternative, opozitare, kritike, ndaj qeverisjes, e ka shumë vështirë. E ka shumë vështirë dhe gazetarët. Duke folur dhe për situatën brënda Kampit Blu, Fuga kritikat nuk i kursen da Enkele Dalibejt. Si pas ti, nuk shkon që pas si qonë në gjysh palën tjetër dhe pas si e fiton, i kërkon edhe bashkëpunim. Nuk mundet që Zoti Alibej të qoj në gjysh pjesën tjetër të partiz për qëshin e vurës dhe thot gula ju takon ju mua, dhe basi merë vendim në gjysh, thot të shihajt bashkohem e këtë pak. Nuk shkon kjo në gjysh. Qarë se shkaj ndam? Ajo që ka qenë që në origjin, fillimisht në origjin, ka qenë problemi i statusit non grata të Zotit Berisha. Dhe që Basha mjetë bazë e preashtoj nga grupi parlamentar. Ajo është origjina. Përse i përket vendimit të Lulzim Bashës për të mos firmosur dokumentin e kërkuar nga KQZ për profesor Artan Fugën, Basha me këtë veprim tregoi se ka dhënë ndërheqjen.